Kush thot se kam mjaft kohë, vënohet. Kjo është mirëseardhja e parë në studion e piktores Asel Kryemadhi, një vajzë talentuar e cila të fton në një botë plot ngjyra dhe emocione. Janë mbi 500 punime që mbajnë autorsinë e saj. Lidhja e Aselit me pikturën është e përhershme. Duket se është manteli i saj fatësjellës. Them ka lindë bashkë me mua. Në momentin që kam filluar të kuptoj, them që jam lidhë përjetësisht me pikturën. Portretit e fatit njerëzor janë në fokusin e krijimtarisë së piktores, me kusht që ai të vi ëmbël dhe bukur te kushdo që di ta shijojë artin. Megjithatë jam dashurur me mbas figurës njerëzore, njeriut, portretit. Nuk jam kundra artit që jep fort apo dhe më dhunshëm dramën që rrethon njerëzit, tragjedinë, po them se vetë arti, mision e tij e ka të japi më bukur atë që i rrethon. Kështu që gjithmonë mundohem në portretet e mia apo në ato që shfaq që të përzjedh ta jap sa më bukur apo sa më butë atë motiv që kam dashur të shfaq më të lajë. Aseli është i dashuruar me Klimt për tematikën, mesazhet, por mbi të gjitha me simbolikën që këtë artist e karakterizon. Kjo ka ndikuar dashur pa dashur edhe në artin e saj, i cili është i përzgjedhur me kujdes. Shpesh nuk më pëlqen të jem shumë e drejtë për drejtë. Më pëlqen mesazhet indirekte, sepse lën dhe tjetrin të mendoj diçka më shumë kundrejt kuadrit, apo ta interpretoj edhe sipas këndvështrimit vet. Një artiste kompletuar e cila qëndron mes dashurisë për pikturën dhe familjen. Madje, punimi më i dashur për të është i lidhur ngushtë me figurën e nënës. Motivin shpesh e kam gjetur tek familja, tek njerëzit që më rrethojnë. Kështu që disa nga këto pikturat më të dashur janë aty ku janë fëmijët e mi, prindrit ose bashkëshorët e njerëzit që mbartin dashurinë më të madhe time. Një nga këto momente është djali i dytë, Danieli, tek pinë gji, pavarësisht se është një pikturë që mund të më shfaqë mua, them se është një pikturë që përfshin gjithë nënët, është një moment, momenti më i bukur në jetë, ajo lloj dashurie që nuk besoj se gjendet diku tjetër. Të kuptosh një punim artistik jo gjithë një është e thjeshtë. Ndonë se nuk ka regula fikse, të duhet të hysh në një bot tjetër, pa dimensione, pa limite, pa ko. Për Aselin, piktura flet, ndaj duhet dëgjuar. Nuk mendoj se ka regula fikse në të, sepse ka piktura që mund t'jenë shumë ilustrative dhe mund t'jenë shumë thjeshta për t'u lexu. Ka dhe piktura tjera që thjesht janë ndjesi, dikush i shijon edhe mbaron aty, i pëlqen, dashurohet dhe nuk ka nevojë që të... Pastaj ka dhe piktura tjera konceptuale apo simboliste që lejnë dhe ty hapësirën të interpretosh. Nuk besoj se mund ketë regula fikse në lidhje me të shijuarin e artit. Magjia e pikturës nuk mund të përshkruhet me fjalë. Çdo punim mbart një mesazh, përcjell emocione. Dhe kur një artist di ta realizoj këtë, ai ka kryer më së miri misionin e tij. Bashkautore e 7 ekspozitave, Aseli ecën e sigurt në rrugën e saj, të mbushur me sfida, por edhe me suksese të një pasnjëshme.